ma barëm dhe për cilin ka dhënë jetën herojt për këtë liri, që nga ish buletini i Idris Seferi, ma barëm çurje sakrifica, ishin vit të historisë së popullit shqiptar në Kosovë. Të sheku, dua po thuaj se pushtuesit sërbë e kanë vënë dëshmon se në qovë se nuk do të zgjidh edhe shekullin e ardhur, jemi gati të luftojmë për lirinë tonë. Bota e fuqive të mëdha në këtë vend të Francës shqiptarëve. Ato po presin si do të vendoset për të ardhurën e tyre dhe që luftojnë për të ardhurën. Me djemë pasat e kësaj ushtrie, me djemë dhe trimat e Kosovës, me dalë, por asnjë nënshkrim, asnjë marrëveshje, asnjë deklaratë sottuar, nuk bën dobi nëse nuk ka nënshkrimin e ushtrisë. Lëvizjet patriotike, nacional shkrim popullit për pavarësi, me fisnik si për Kosovën. Liri, pavarësi, liri, rraftë ushtria shkrimtare Kosovë. Uçaka! Konferencës e Paqes për sjelljen e Rambuje, Paris. Zotërin të ndërë takim, tepër të rëndësishëm jetik për fatet e popullit shqiptar etnike në Kosovë. Të ndara në të gjithë shka jo ditë, kur tehu i reshat kohë Jugoslavi. Të gjitha dekadat që kaluan kanë qejerimi dhe gjakimi të popullit, djegje dhe shkatërimet, kaluar në Serbi. Ndaj shqiptarëve kanë qenë një lloj, që nga kralet e hershëm dhe deri tek liderët që jetojnë në Ballkan. Në këtë Evropë juglindore të civilizuar e demokratike, kur ende pjesë e madhe historike të popullit shqiptar vuajnë në pushtim tuaj. Dhe nëse ju e përcaktoni qartës për pavarësinë, asgjë tjetër nuk jep fund vujtjeve tona, asgjë tjetër nuk mund të jetë parimet tona. Zotërin të nderuar, ju vini nga vendet e lira, e keni merituar lirinë dhe e gëzoni atë. Edhe populli e meriton. Mos hezitoni. Ju përfaqësoni popull, i tillë është edhe populli shqiptar. Populli ilirian, i hershëm në këto troje si fqinjet e tij. Në mos popujt e tillë janë të denjë për lirinë e tyre. Ju jeni mbledhur nëse ju nuk e ndreshni, nuk i jepni pavarësinë shqiptarëve në Kosovë. Ju lidheni përsëri popujve e ndoshta pas disa viteve, sepse një gabim historik mund të ndrejtet vetëm me përgjegjësi historike. Ju duhet ta keni këtë përgjegjësi historike. Vendimin tuaj e pret me padurim tërë, e presin njerëzit të strehuar në të shtëpitë të tyre, e presin nënat dhe baballarët dëshmorëve që dhanë jetën e bijve dhe bijat e tyre për pavarësinë e Kosovës, e presin ushtarët e ushtrisë trimtare të Kosovës, të cilët kanë betuar se nuk do të pajtohen me asnjë zgjidhje tjetër veç me pavarësinë e Kosovës. Ju nuk duhet harroni këtë. Kosova ka nënshkruar për pavarësinë me gjakun e disa brezave. Ky është nënshkrimi i madh i popullit shqiptar në Kosovë. Lore e Kosovës, Këshilli Shoqata Kulturore Adhetare Francë, Bashkësia Demokratike e Shqiptarëve Gjermani, Shoqata Adhetare Idris Seferi Belgjik, 6 shkurt 1999. Të Këshillit Qendror për administrimin e fondit dhe linja 3. Adressé à la conférence de paix pour le Kosovo à Rambouillet. Mesdames, Messieurs, vous êtes réunis en ce jour très important et vital pour le peuple albanais. Un peuple qui vit sur son territoire ethnique, le Kosovo, territoire cruellement morcelé et ensanglanté par l'occupant grand serbe tout au long du XXe siècle. Notre tragédie a commencé le jour où les grandes puissances, servant leurs intérêts du moment et auprès de la séparation, décidèrent que le Kosovo et ses territoires demeureraient sous le joug de la Serbie puis de la Yougoslavie. Ces décades passées ont été sanglantes pour notre peuple. Mais n'ont tari. Jamais les massacres n'ont cessé. Les meurtres, les incendies et les destructions. Tous les régimes qui se sont succédés en Serbie, depuis les rois les plus anciens aux leaders de partis du gouvernement d'aujourd'hui,
ont toujours... Ils ont tous sont une preuve. À la fin du siècle, les Serbes agissent comme au temps de l'Inquisition, usant de la même psychologie à l'égard des cours de l'année 1998. On dénombre plusieurs emprisonnés, des milliers de maisons incendiées, des centaines de milliers de personnes nous offrent aujourd'hui la chance de réparer les torts causés au peuple albanais du Kosovo et de demeurer ainsi dans notre histoire digne d'être remémoré. Le ferez-vous? Il le faut, à tout prix il le faut. Décision dépend de notre vie, notre avenir, celui de nos enfants, mais aussi l'avenir des peuples des Balkans. Il ne peut y avoir d'Europe du Sud-Est civilisée et démocratique alors que le peuple albanais souffre encore sous l'occupation. Vous devez dignement accomplir votre devoir. Et si vous le faites dignement, alors vous opterez clairement pour l'indépendance du peuple albanais, pour l'indépendance du Kosovo. Mettra fin à nos souffrances. Rien d'autre n'est admissible, eu égard à ce pays libre. Vous avez gagné votre liberté et vous en jouissez. N'hésitez pas. Des peuples anciens et de grande culture. Tel est également le peuple albanais, peuple illyrien, comme ses voisins, si ce n'est le plus ancien. De tels peuples sont dignes de leur liberté. Inévitable qu'on se réunisse, et ce à cause d'une erreur historique faite en 1913. Si vous ne savez quelques mois, car une erreur historique ne peut se corriger qu'avec une responsabilité historique. La nation albanaise entière attend impatiemment votre décision. À l'affût de cette décision sont également ces gens réfugiés dans les forêts qui n'ont d'autre hâte que retrouver leur maison. Ces mères et ces pères dont les enfants sont tombés pour l'indépendance du Kosovo. Enfin, ces soldats de l'armée de libération du Kosovo qui ont prêté serment de ne combattre l'indépendance du Kosovo. Vous ne devez pas oublier cela. Le Kosovo a déjà... Ceci est la signature la plus importante du peuple albanais du Kosovo. Është faktori që lindja dhe rritja e fondit vendlindja trete ka qenë krijimi, rritja Abashku dhe do të ndajnë derisa Kosova të shkëtë rroft ushtria shtimtare e Kosovës. Motra me ndjenjën e përkatësisë kombëtare që është shenja jonë e shenjtë. Ju përshëndes të gjithëve për emrin e lirisë dhe të pavarësisë së Kosovës. Bravo Kosova! Për torturat e duke besuar se dhe dikush që është pranë shqiptari, duke besuar tjere që na përngjajnë nga qerja, ka qenë ka njerëz me vlera njerëzore, por mjevrisht pas ka qenë një mashtrim, sepse fqinjët i pas kemi pas ujq, sepse i pas kemi pas gjakatar, sepse fqinjët pas kanë pas të na çfarozojnë, tanin kur. Avarësi, liri, avarësi, liri. Ishtë Kosovës, shqiptar, e mbarë Kosovës, e
gjithë ne. Besim yt. Roft. Besa jon shqiptare. Beon. Vendosmëria jon. Në vazhdim, përshëndet Gjon Lekaj nga Malësia e Jam parasysh gjitha ato tragjedi të cilat shqiptar po janë tragjedi të mëshirës të gjithë njerëzimit. E paraqesën këtë merë këtë tragjedi që s'është pa në një herë vin nga kolonia shqiptare të usjeli mesazhin e bashkat të shqiptarët e lirë dhe liridash të ati vendi që populli shqiptar dhe për liri të cilë këto javë të funit kanë shkrime transishme që metën pamvarësia dhe të zgjidhin në patrone si që është gazeta New York Times, Wall Street Journal, Monday të tjetë me këthe ujtë me shkua për tjetë lumit se Ju përshëndet një herë në emrin e mirë shqiptarëve të Amerikës dhe zoti e bashkë ky vit të jetë viti i lirisë të i Në vazhdim, fjallën e ka Kon Gojqi me banim në Detroit të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas ti
në emër të shoqërisë kulturore shqiptare Drenica, përshëndet Rahim Gajqesi, në vazhdim më pas planu në emër të kulturore shqiptare Pandoli, dhe në emër të shoqërisë kulturore shqiptare Kosova nga Strasburgu, Fatmiri Drizi nëse ka ardhur. Ato janë armet e Dina te vërtet më? E ka e drejt. Do na. Shka në vërtet? Jema? Jo. Ska ardhë? Po duhet të ata për para, ti ju skutar në dy e kanë vetur atje. Ku e ke vetur më ti? Ai do ikën tani? Epoka pas bombardimit të Beogradit është një epokë tjetër, se janë çfarë janë si drama. Edhe po fillon sërbet me hyrë civilizimin evropian, se do të petrahum dhe me popon për me hyrë civilizimin. Fundër fëshive kështë me folë sa mirë. Din qa, mërë veç që kom një qërim për të në kushpish. La fiction, t'as l'impression de partir de droite. Ils sont impressionnés. Et les grands et les parents? Oh, on est sceptiques. Ouais. C'est quand même incroyable qu'ils n'arrivent pas à trouver. Dernière. Ouais, mais vous avez vu. Dernière, c'est pas fait. Bah là maintenant la ville est connue dans le monde entier, c'est historique. Ah oui, là, oui. Stade de France, Rambouillet, c'est... Mais Rambouillet, on était connu avant ça déjà. On était déjà Vous avez Ah, c'est ici. l'équipe de France et Clairefontaine. Il est en Haute-Savoie, lui. Ouais, mais c'est... Le 12 En 1991, la Slovénie déclare son indépendance. Belgrade envoie ses chars. En 1995, après 4 années de guerre, les accords de paix de Dayton ignorent la question du Kosovo, ce qui conduit les Kosovars à créer leur armée Buseka l'année suivante. Celle-ci affronte l'armée serbe depuis le printemps dernier. Intervenir maquinalement à donner effectivement lors d'intervention qu'il y a une nouvelle chose dernière minute. On sait de toute façon il y avait une confirmation d'un échec et pour parler il faudrait au moins 24 heures, pour une manière 48 heures avant une véritable frappe aérienne car il faut le temps de mettre au point les derniers scénarios militaires, il faut évacuer tout le personnel. Gjatë kohë që aty derdhë është gjak, jo ku martohen, në që të derdhë atje, jo këtu. Këtu pallariu, atje. Se të fletë ndryshe, për ne. Për ata po, se ata janë zallat, të zallat duhet. Kjo është politik. Bukur, ato gjërë datë. Non. On n'est pas au bout du chemin, sinon je pourrais le dire. Mais on reste toujours dans le global. Il n'est pas question de couper en deux. D'un moment à l'autre, il peut y avoir une rupture. Hein. Parce qu'il y a un moment où on va se lasser quand même. La conférence, là, c'est pour dans combien de temps? J'arrive à la D'accord.
Et militaire, c'est ce qu'elle a dit. Combien d'heures ça va durer? Elle pouvait rien dire. Continuer sous le... Oui. Elle n'a rien dit, mais elle disait bon, maintenant on discute à 2, à 3, à 4, et donc ça prend encore ça prend longtemps. Il n'y a pas une limitation. Non, elle n'a pas donné de terminus ad quem. Mais c'est nécessaire d'avoir exactement. Et donc l'accord politique doit inclure l'acceptation par les deux. C'est ce qu'elle a dit. Et donc après on peut pas. Il y a des rumeurs qui circulent mais qu'on ne pouvait rien dire. Non. Elle a dit qu'on discute à 2, à 3 et 4 et voilà, c'est tout. M. Védrine allait partir en hélicoptère. Non. Il a dit non. Avec M. Védrine ne partez pas. Non, elle a dit non en rigolant. Tu as demandé si elle peut partir. Discussions are still going on, but we have no idea at this point what could be the outcome. Do you expect this to go much longer? I mean, there's no idea at this stage. No idea. What's the ambience inside? They were very hard. It's difficult. On both sides? Les deux côtés? On both sides, and all the ministers, 6 ministers. Bonjour. Qu'est-ce qui est nouveau alors? Can you tell us why the talks are continuing? What is the specific reason? They are negotiating on the presence, military presence on the ground, and we don't know if it's successful. And what is Milutinovic saying? I'm not a spokesperson for the mediators. I'm not a spokesperson. I know. Mr. Hayes, so it's difficult for me to go into any details. But is the specific talks now on the shape of a military force? No. There is a talk on the package deal, okay, which is political, but as well they are talking about the modalities, the implementation of the ground. Is this that Yugoslavia is changing? I'm not the spokesperson for Christopher Hayes. All 6 ministers here. Tous les 6 ministres sont ici. Ok. Oui, c'est très bien. Est-ce que tous les 6... Vous voulez qu'il passe à 7h30? Oui. On va lui demander, on va lui demander. On va lui demander. Pour rien, je crois que normalement on appuie tous les pays dans le pays. Donc il y a quelqu'un C'est bon pour moi? Non, vous ne pouvez pas être comme ça, c'est un truc boule. Avez-vous eu Il y avait la personne du municipal qui n'était pas là. Rounds taking a stroll, discussing, they look at a deep discussion and perhaps taking a breath of fresh air from what by all accounts have been some very warm and intense negotiations all day today, even beyond the deadline. And we understand that there is meant to be a press conference within the next step here whether an agreement has been struck or not. Fanula? If you will, about possible Il est là. Ok, merci. Voir si je l'entends. Oui, par moment, et ça coupe tout d'un coup. Là, je ne te reçois plus, là.
Cinéma, hein. But on the other hand, the United States position all along has been that street to be played out as long as possible, as long as there was any monitoring the situation very closely. We've been in touch with Cindy, we've been in touch with both of Gigantesque fanfare annonce par les comédiens pour cette célébration de direction. L'actualité de ce samedi dominée par... Kosovo donnait son accord de principe au plan d'autonomie de la province, sous réserve de quelques modifications. Cet accord de paix. Sur le volet politique de l'accord, les deux parties ont fait des progrès dans la bonne direction. Mais sur le plan et qui fait partie intégrante de la délégation de la Yougoslavie, Psychologiquement, c'est grave. Pour les vacances, Les enfants, ça fait le... les photos j'en ai 3, mais bon, regardez. C'est vous qui avez fait les photos? Ouais, jolie celle-là. On habite juste en face de la... C'est bon. Et les autres? Sur le dos, ouais. Ah bah il fait le... Celle-là, elle est pas belle? Ouais, ça, j'ai filmé tout. Là. Ouais, il se cassait la gueule, il tombait même, il glissait même. Attends, c'est là. Vous étiez à haut, c'est pour ça. T'es où là? Vous étiez juste là. Devant le rondeau. Ouais, devant chez nous, devant le rondeau. Les drapeaux rouges avec le ciel bleu. Il faisait beau. C'était très joli. Il faisait beau, un peu froid, mais... C'est très beau, oui. Non, c'était une... Par rapport à aujourd'hui. Alors les Kurdes, ils vous ont...